Nën magjinë artistike të muzikalit Mamma Mia, përshtatur nga këngët e grupit legendar ABBA, nisi shfaqjen e saj të pestë të Ferma VIP në ekranin e Vision Plus. I don't wanna talk about things you've gone through. Kjo komedi muzikore u interpretua me të gjithë elementet e saj nga vet fermerët, të cilët u gjendën në role të ndryshme. Një performancë e shkëlqyer dhe një sfidë kaluar me sukses, nga e cila të gjithë konkurrentët fituan imunitet të plot deri në primin e radhës. Nuk do të kemi sfidë dhe nuk do të kemi televotim. Sa kaq, Rigel Sacybi e humbi statusin e saj si fermere, pasi publiku zgjodhi të shpëtojë Niko Komanin në televotimin e hapur mes tyre. Rigelsa është e eliminuara e parë nga izolimi i fermës VIP. Një eksperiencë të cilën do të donte ta kishte vazhduar. Nuk e mora atë mundësinë 100%, nuk e shfrytëzova, le të themi. Nga ana tjetër, fermës VIP ju shtuan dy fermer të rinj. Artemis Akusi dhe Egzon Berisha morën sinjalet e para të mikpritjes, por ky është vetëm fillimi. Një tjetër fokus i rëndësishëm brëmen e së premtes ishin punët e fermës. Veçun dhe këtë djali se të gjithë të tjerët janë kokrë gjumit. Dhe një sfidë e papërmbushur që ashpërsoj debatin mes fermerve. Grabën fakt ishte punë shumë e vështirë dhe ishën shumë reshta, kështu që kishte vënd për gjithë. Krye plaku gjithashtu nuk i kurseu rezervat për ata që i quajti dezertor, ndërsa pati edhe justifikime që nuk kaluan pa dënim. Të ngrihet, fundosem në Atlantik, thoni, come back, dhe unë s'kam për të ardhur kur back. Duke qëndruar tek kjo dinamik, opinionistët u kujdesen të vendosin pikat mbi i. Agaj e shprehte autoritetin e tij, njerëzit paskan qenë të lumtur. Momentin kur Agaj ka thënë jeni të lirë, ata nuk kanë ditë me administru lirinë e tyre dhe ky është një problem jo i fermerve tan, po i shoqërisë në përgjithësi. Ndërkohë, Mariana Kondi dorëzoi statusin e kryefermeres. Pushteti nuk e mbaj dot, tani po i kuptoj. Me konsensus, shumica vendosi që në shtëpinë e Njishit të qëndroi Floriana Galliu si kryefermer dhe të marrë komandën e punëve të fermës VIP. Floriana Galliu! Urime për statusin e ri! Mëtej një surprizë për ditëlindjen e Jessica Polos, por edhe për fermeret e tjerë. Këngëtarja Valbona Mema mbylli mbrëmjen në një atmosferë fantastike. Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2 janë dritarja juaj për të ndjekur në çdo moment, 24 orë në 7 ditë të javës, çdo gjë që ndodh në fermën VIP.